Zoti Meçollari, meqense ju kam në këtë intervist, unë do doja që le të themi të shfrytëzoja pak kohën për një opinion tuaj dhe për sa i përket vizitës së sekretarit Blinken, por duke parë le të themi në aspektin gjeopolitik të saj. Blinken erdhi për pak kohë në Tiranë dhe sërish shkoi në Myni, ku ishte forumi i sigurisë. Për çfarë shërbeu kjo vizitë? Do me thënë par nga syt e botës, le temi, nga syt jashtë Shqipëris. Për çfarë shërbeu vizita e sekretarit Amerikan të shtetit në Shqipëri për tetor? Shiko, vizita ishte e rëndësishme, kishte mesaje, kishte një komunikim me publikun, të cilin neve jemi në gjendje ta lexojmë, që ishin raportet me Shqipërin, kuptohet që mbas 4 vjet marrëdhënies, ai erdhi dhe u shprej qartë, që erdhi të falenderoj kryeministrin dhe popullin shqiptar për antarësi, për detyrat ose pozicionin e Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit për 2 vjet për drejtimin e OSBE-s si dhe mikpritjen e afganëve. Pra ai në adresimin që i bëri kryeministrit ishte shumë i qartë për çfarë falenderonte. U mundua të mos hyjë në çështjet e brendshme politike në Shqipëri. Pra ai u tregua të jetë mirënjohës ndaj popullit shqiptar dhe po të shkojnë dhe në retorikën e tij ai mundua të evokonte të gjithë historinë e marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Amerikës dhe këto ishin u fokusua dhe në çështje të rajonale duke pasur parasysh që Shqipëria pavarësisht madhësisë ka një pozicion në Ballkanin Perëndimor si vendi am i të gjithë shqiptarëve që gjenden ka një rol të veçantë si një vend antar i NATO-s, antar i OKB-s. Pra kemi një rol në organizata ndërkombëtare duke pasur parasysh që Kosova ka disa kufizime në këtë drejtim. Por pse nuk kishte aq shumë Kosova ose marrëdhënia Kosovë-Serbisë situata në rajon? Këtë e ceku kryeministri, por sekretari Blinken nuk u fokusua shumë, sepse në fakt në të njëjtë u pyet dhe ai u fokusua kryesisht tek dialogu i lehtësuar i Bashkimit Evropian, por në të njëjtën orë ishte duke po mbante një deklaratë për shtyp në Prishtinë ambasadori amerikan. Dhe kjo ishte një përplasje, por në përgjithësi ajo ishte një vizitë diplomatike, që do të thotë që për te asaj çfarë na u ofrua, duhe i lexuar ajo që nuk u tha. Do me thënë? Për shembull, deklaratat e sekretarit përgjithshëm nuk binin ndesh me raportet e Dashit që lidhen me korrupsionin në Shqipëri. Pra ai nuk tha në asnjë moment që kryeministri është një luftëtar i pa e për kundër korrupsionit. Këto ndi kurse u dhe fjalët e mira. Dakord, duke vajtur, duke mikpritsin, nuk mundet që të mos i thuash dy fjalët e mira. Por, kur vinë tek elementet teknik, ai nuk tha që kryeministri ose qeveria shqiptare është duke luftuar fort korrupsion. Tha, këtë cilësi ose këtë kredibilitet ja dha medias dhe institucionet e reja të drejtësisë. Nuk tha që qeveria ka përmirësuar ndjeshëm klimën e biznesit. Nuk tha që ekziston një klim e mirë bashkëpunimi politik brenda në parlament. Pra, po ta shikojmë, nuk tha që ka një qeverisje të mirë në kuptimin e një sistemi demokratik në procesin e vendimmarrjes. Pra, po ta shikojmë, ai këto element nuk i tha dhe ishte detyra e konferencës së përshtyp ose gazetarët që morën pjesë në konferencë duhet të zbërthenin çfarë u tha për një orë gjysmë në takimin midis. Pra fakti që nuk u than, ato përcjellin një mesazh. Ato përcjellin një mesazh sepse ato janë sepse deklaratat e Dashit dhe të institucionet tjera ndërkombëtare në lidhje me vlerësimin vazhdojnë të qëndrojnë në fuqi ato nuk u kontestuan ose nuk u mbivendosën nga deklaratat e sekretarit. Por në konferencën përshtyp, konferenca përshtyp për shembull që mua më bëri përshtypje ishte që kishte pas një kujdes të veçantë që mos të bëheshin pyetje të cilat mund të nxirrnin pikërisht këto gjëra, që të deklaroheshin ose të nxirrnin ato që nuk ishin thënë. E vetmja gjë që doli aty ishte vetëm porti i Durrësit. Pra, në fakt
gazetari e pyeti sakt, a keni folur sot për portin e Durrësit? Nuk i tha cili ishte opinioni juaj. Dhe ai tha po kemi folur. Pra në takimin një orë gjysmë është folur dhe për portin e Durrësit. Ashtu sikur se është folur dhe për forcat e armatosura. Do me thamë, për forcat e armatosja, se këta nuk e kemi kuptuar atëherë. Po, unë di ka që, ose Amerikanët janë shumë të shqetësuar për nivelin e korupcionit në forcat e armatosur. Është folur dhe për sistemet e sigurisë, apo sistemet e informacionit që kanë rënë ambasada, ose shërbimet, e di shumë mirë kush e ka vjedhur sistemin TIMS dhe pse e kanë vjedhur bazën e të dhënave. Pra të gjithë këto element janë element që dihen dhe kuptohet që në gjykimin tim, ajo një orë gjysmë ka qenë një orë gjysmë nga më të vështirat për kryeministrin në bisedë me sekretarin Blinken. Ne sot kemi të zbardhur bisedën me presidentin, i cili është një bisedë shumë e shkurtër, por nuk kemi të zbardhur bisedën me kryeministrin. Vetëm janë disa mesazhe në Twitter, të cilat janë përcjellë gjatë këtyre orëve dhe mund të përcjellen të tjera. Dhe mund të përcjellen të tjera, por çfarë do të ndodhë? Ne do të shikojmë, okay, është kuptohet, ajo është një vizitë diplomatike, ka elemente të cilat nuk mund të bëhen publik. Unë jam i bindur 100% që sekretari Blinken i ka shtruar të gjitha këto probleme me kryeministrin. I ka shtruar sepse jam në dieni që kur ishte ambasadorja Kim, këto probleme janë shtruar te kryeministri në zyrë, shumë problem. Por, kuptohet që këto përbëjnë një lloj sekreti në kuptimin e marrëdhënies me dy palëse, pasi ata kryeministri është në pushtet, është në, me thënë, qeveria vazhdon punën, kuptohet që ka disa rregulla, por me kalimin e kohës ne do të shikojmë disa elemente. Kuptohet që brenda një periudhe kohë caktuar ne do të shikojmë lëvizjet e kryeministrit. Falenderoj shumë.